Pas një pune diçare hulumtuese shkencore, Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi në Shkodër dhe Ministria Kulturës përfunduan hartimin e dosjes që do dërgohet në UNESCO për shpalljen e koleksionit Marubi si një pasuri botërore. Kemi plotësuar dosjen, e cila ka për qëllimin kryesor rrujtjen në përjetësi të kësaj arkive, tashmë i kalon në UNESCO-s, që kjo e trashëgimi e cila nuk është vetëm e shqiptarëve, unë gjithnjë e kam përmend, kjo është një trashëgimi shumë e rëndësishme kulturës evropiane. Ministra e Kulturës Elva Margariti tha se koleksioni i fotografive Marubi është një tjetër element kombëtar krenarie dhe identiteti kulturor që duhet të përfshihet në UNESCO si pasuri jo vetëm e shqiptarëve. Për mendimin ton duhet zërë një vend posaçëm në memorien e gjithë botës. To janë praktika të cilat ne ndoshta jemi i qasemi paksa me vonesë. Shqipëria si një vend i dal nga një periudhë e gjatë izolimi në komunizëm, po tërheq gjithnjë më shumë vëmendjen e studiuesve për vlerat e trashëgimisë kulturore, shpeshherë unikale. Ministra e Kulturës Zoja Margariti tha se stafet e ekspertëve po punojnë edhe për plotësimin e dosjeve të tjera për elementë të veçantë të trashëgimisë kulturore për t'i paraqitur sa më shpejt edhe ato në UNESCO. Edhe rasti i përgatitjes së dosjeve të Gjubletës ose të Kcimit të Tropojës, të cilat komunitetet na kishin shtrirë kërkesën, po tashmë kemi gjetur mundësinë edhe donator mbështetës si Fondi Amerikan për Zhvillim, i cili ka krijuar, po themi, një habitat edhe më të zhdërvjellës për zhvillimin e këtyre dosjeve. Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi, i hapur në vitin 2016, përmban më shumë se 500.000 imazhe, ku pjesa më e rëndësishme përbëhet nga koleksioni i fotografëve të familjes Marubi. Janë imazhe origjinale të hellura në xhama dhe që datojnë nga viti 1858, kur besohet se u shkrep edhe fotografia parë në Shqipëri. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullum Sulo.